بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Me emrin e Allahut, falënderimet i përkasin vetëm Allahut të madhëruar, krijues të gjithësisë, paqja e Allahut dhe bekimet e tij qofshin mbi profetin tonë Muhammedin alayhis salam. Gjykime rreth fejesës. Allahu i lartësuar e ligjësoi fejesën si parapërgatitje për martesën, që të jetë rruga e duhur për mirëkuptimin midis dy bashortëve. Për këtë arsye, profeti, lavdërimet e paqja Allahut qofshin mbi të, i qartësoi rregullat dhe dispozitat e fejesës në mënyrë që të ruhen gabimeve dhe mangësive. Për këtyre rregullave, shikimi të fejuarave u lejohet shikimi në fillim i njëri tjetrit dhe argument për këtë është fjala e profetit, lavdërimet dhe paqja Allahut qofshin mbi të, kur porositi Mughira ibn Shu'be, Allahu qoftë i kënaqur me të, kur ai do të fejohej me një grua, shikoi atë se kështu arrin ta ruash më mirë vazhdueshmërinë e lidhjes suaj. Tirmidhi. Seriozitetit dhe vendosmëria. Lejo ta shikosh atë me të cilën dëshiron të martohesh, pasi e ke vendosur me siguri se ke për qëllim martesën. Nuk lejohet të veçohen dy të fejuarit. Argument është fjala e profetit, lavdërimi dhe paqja Allahut qofshin mbi të. Nuk lejohet të rrinë bashkë të veçuar një burrë me një grua, veç se në praninë e shoqëruesit të gruas, prej të afërmve të saj, Buhariu. Nuk lejohet të kryesh më shumë se një kërkesë ose takim për fejesë në të njëjtën kohë. Për shembull, nëse gruaja është e kërkuar nga dikush për të fejuar me të dhe familja e saj ka pranuar, nuk lejohet të kryet një fejesë tjetër, veç se kur e lejon ai që kërkoi i pari të fejohet ose kur e prish fejesën me të.